Qyteti i Gjermani Dresdenit ka shpallur gjendjen e emergjencës naziste në vazhdim në një problemi serioz me ekstremistët e djathtë. Këshilltarët e qytetit të Gjermanisë lindore shprehen për mediat vendase se kanë miratuar një rezolut ku thuhet se duhet të bëhet më shumë për të zgjidhur këtë çështje në një nga qytetet që është cilësuar si bastioni i së djathtës ekstreme. Një nga antarët e këshillit lokal u shpreh se gjendja emergjente kundër nazizmit është e ngjashme me emergjencën kundër klimës, që nuk kuptohet se ekziston një problem serioz. Shoqëria e hapur demokratike, sipas tij, është e kërcënuar. Miratimi i kësaj rezolute është i nevojshëm për shkak se politikanët nuk po bëjnë sa duhet për të pozicionuar veten në mënyrë të qartë kundër të djathtës ekstreme. Madje mediat shkruajnë se qëndrimet dhe veprimet ekstreme të djathtëve janë bërë shumë prezente. Vetëm orët e fundit, dy politikanë, Xhemos Demir dhe Claudia Roth, janë kërcënuar me jetë nga ekstremistët e djathtë në Gjermani. Politikani Özdemir ka marrë në emailin e tij një paralajmërim ku thuhet se emri i tij është lart në listën e personave që do të vriten. Emaili është dërguar nga Divizioni i Armëve Atomike nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Duke i konsideruar kërcënimet shumë serioze, Özdemir dhe Roth kanë kërkuar menjëherë mbrojtje, ndërsa autoritetet kanë shtuar masat e sigurisë në mbrojtje të dy politikanëve. Në qershor, politikani Walter Lübcke u vra në një atentat të paralajmëruar në Gjermani, ndërsa muajt e fundit janë kërcënuar me vdekje nga ekstremistët e djathtë, edhe politikanë të tjerë federal, ndërta edhe kandidati i CDU-s për kryeministër në zgjedhjet e fundit të Thüringis, Mike Moring. Dresden në fakt është qyteti ku lëvizja ekstremiste Pegida u themelua në vitin 2013. Ndërsa në zgjedhjet federale në 2017-ën, forca ekstremit të djathtë, AfD, u bë partia e parë që hyri në parlament.